Când ba stat mă vieta, coca dus de stat, apoi eu azbi, e? Ča pentru ce dorim? Tramarnie se cam ni tahime. Jo, jo, lekat vla, ča, do të nijesh me veresiti, jo, skakshu. Po, e, o buri dhe u teve ti, o buraje mi shok, ča jemi, e, o buta ni male. O munda, po, hëse mvajti von, kuj kam tre tjerat moj. Hëse kushet gjon prap shefin të zyra, ku janë? Po, bashki kishe, mo, në koridor. Po, më mungone djata dhe dytë pasmet, s'po isho. E mpsin të vishesh tjesht lukës, kur mund të vishesh mega lukës? Këmpuç Florili Turk 23 karat në çdo numër e kemi. Çdo gjë punuan në ndendajshmëri dhe nuk ndryshket. Me jashtë që ajri, mbërësit të nazifi. Uu, sa të te, që t'janë bërda Marta shumë e korbë? Se jam lajtë. Ua qa do t'pej mojo? Hei, e pëlqeu. E, ka qishte mu? A, do me? Po, po, moj. Hete, hopa, hopa, la, o qa mzuri po më përzies. Po, ashtu gjeun. Ik mor se po të lotojnë syt, ik. Jo, jo, s'ka gje, dori, derisa dali mishi, dori. A, t'mishi, dori, do po të lotojnë syt, po vdishe ke një orë. Kur deli mishi? Po, që mishi, dua mo do bëj birek me qep sot. Tal bëthën pa mishi, do e beshti. Po qoj një se që dhe në asti. U lako, po pushoj qik se sa erdhe. Do pushoj kur zdes. Klienti është mbret, vla. Rap në astir, tjo, p*** botre. Hapo, apu se të dora si. Ik, qikire. Edhe tim preven beso të qaro. Putek. Gëp, Samir që mdole këti, gëp, ku kaloj shpesh po s'të kam parë, gëp, po, gëp, nga të kemi këshu, gëp. Ore, ta që fol mirë, ore. Ore, më bëj kangon mua, ore, se jemi këshuri, pa ti u shtë bëj. Le ua me mua, ore. Si, po le plakën o që buke me plakën ti. Ore do të thoj në fyt po të them ore, po bol, do të kri. Ore po ju boli pastruat lekët me ndërtimi i bët lache tula, la. Shpik lavas të vilja, one andritala. Si, dzit stëra. Të pëlqenë, në? Kanë qenë më mirë, i avaru shumë tani. A, mos mirë njës, qita ndi? Po më treni në të shilë një amirë. Mos është fajime, se fajime se... Po tina vënë me gjatë litë kucët, litë kucët. Mos e i ja të kopë që zdo logitë. Gazetar një ti. Pë, që amirë. Pë, po kujla mashio në apshtu. E? Hajde, yp. Po pritë që shtipi, mban mua jo. Yp, o rip se të ban, yp. Më ban thua. Po të mbanoj që shtë mbanoj. Hajde tani, yp. Po jo, jo, një jetë kemi e qa thua, nuk hipi unë jo. Ue, po hajdo, skepse ke frinë. Po lire, ku pe gja jarë lojrat e rezikshme këto, ku ka bazament kjo? Po e mbaj unor, po hajde. Po ku ke ti bazament do ku pe? Ty të dridhen duarte, shi. Ore, do yp shtani asë i gja. Jo, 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 nuk hipi jo. Hajde, provoj e këte, yp tuja. E, qa është kjo, prap kjo. U, qik më ndryshë, shi. Po, tundet shumë kjo, re, shi si tundet, jo, jo. Ska bazament kjo kupe, jo. Ure, hajte se është e madhe e burë tani, hajte. Po, jo, la tani, ikë se s'kam ko, lek. Ure, paski që në dhjakës, ure. Po, kushe, nuk jam dhjakës, ure, s'kam frikë, po s'ka bazament, themë. Ja, shi, iku, ku vajti. Ja, erdi prap. Hajdo, se mban thua. Po i bose të mbanu. Po kjo tundet, o tundet, që si tundet? Po tundesht ti, ore. Po jore se tundet kjo është i vazhdojnë tundet. Ore, po tundet ti tundet a jore. Qa thua, pse nga unë ke ka padale? Po jore tundet kjo, la, shife tundet, po të them. Po tundesht ti, o zog kurve, do hipsh këtu, ore. Hipër të bëjmë qido. Qa, me të shara, pse me të shara do e pëjmë ne. Iko i. E, qa ka, ore? Ere, hajde, shikojt ati. Prap ti me këtë pojlande, hajde, o burda. Do ja dalim sot për kokë të ndë, hajde. Ure, po s'kam pëse ipi, e. Nuk unë po të them s'kam pëse ipi. Ure, po hajde që s'ka asë gjithë keqe, tani, unë po jam për këtë punë, la. Po jam... e di që s'ka ndojnë gjërë, tani, nuk kanë, unë kisha ipë kur dua, o burda, po të them, unë hipi kur dua. Po hajde pra hipë, hë, se na plase. Po pse të mendo se s'dua unë t'hipi, unë hipi po të them, ore. Po nuk kam pëse hipi, e kupton, qa, ja, ta zëm se hipa unë, qa do ndodhi. Ore, ja, shkon. Ja, çaka. Ja, azje, ka qishte. Po pse ja, normale, s'kam hipur, pse kam hipur, po t'i va në nipa. Bo qa bet, orushi, orushi, urdo.
Kuj që nga rushit. Na fal vla. Të ka fal perëndia. Rexi, idh një akull te kote xhaxhit. Hajde. Kapeçi, se kam drajnuar. At keqen, bravo, ik fshiu tani, fshiu te pari. Ja, kush tha që gratë zdit bëjnë pundër, enda? Kush tha are? Ma su këthe, bush nga prishe video në mondi. E se arova. Jo bo Rottweiler, jo bo Doberman, jo bo Pitbull. Ja, mi vla, mi dhe mi rrugë. Si sa të rejsh boti. Opa, re, mbao. O mi që bëjti qka se e prishe qdo gjë, la i trëmbe. Qa, tu are, jenë metro ati. Ore, dil qa mëri mua, dile. O ka fëmi për të ushqyeru në, ola. Qa bet këti? A, opa, staca! Pa, ta, qaja këta dashnor që nga dalin këshu para? Opa, një dashnor? Kush do dashnor, her dy? Dy dashnor. Sa bukur që je, mor të qifësha, kurë, si saj bukur që je? Opa, pa. Ure, mos ish pasqyra jo? He? Pa dali? A, ta, po. Pasqyr që ka? O Gimqe, po ti pse i ke ndarë në për ta sala, pse si bënd gjitha bashkë? Po nuk është igjenike u burë, është me pastër kështu gjeja. A, igjena, po, igjena, arroba. Gati burger me salamur. E, një sekundë, qëtëoni, jo me lafë, qëtëoni. Qëtë këtëti, ore. Ore, që më ndurë, qëtë. Ore, ti qëtë bëjun, ore. Ma është karë. Qëtë e ti, ore, po ti qëtë bëjun, ore. Ta qënë shumë vdekshin gjithë doja informatin shumë. E, o buri dhe u carë që dalim bën skena këshu, o buri. Hajdi kim shpise, si e për glopë, jo. Osim bërë, ore, po ndri dhe trupi. Bravo, do bësh mashurka. Qaja këto mashurka këshu. Po janë të ngrira, o buri. A, janë të ngrira. Pore, hajtë që i mbarove dhe cake. Po shkria, qifja. Po e që për ti mbarove, i bërë. Po dhe mi plëmë. Hajde taka, se ke edhe për të kurose. Ua, filloj trafiku që ta një oj bëfësha naftën, shi, nga të fute, more. A, o erion të që... Kemi dalë me Bico, ndo vjedhim Katalita, do e shesim për hekur. Ku Bico, e që më tovi, ore? Pst, s'po gjithë të ku eshtë, ore. Kemi një trik magjistik këtu të zokuzi, edhe... Ha, ku vajti dhëmbi? A, kishti, ku vajti? Shi. Jo, wow. Është e magjishme kjo që po ndodh miq, po e shohim për herë të parë. Jo, s'ka mundsi, jo. Seriozisht, jo. Qa për more, po në sytë dajos mo. Një përse ishte. Po ty që plau bërku mo. Jo, na falë të ashtë qatë bebe. Hape krau shpet, hape. U, hape gjitha gjamat, hape i mbrapa. U, bu. Vash. Qa ke ngrën more, qa. Fasule. Të splaf të mord, ja mos thënë kësh prapi sala. Do hasi, kangelu. Bira parfumin, bira shpet kriminalin këtu. Rëzës da, gjojmë kotë në atë. Bjerë parfumin se po më djekin sytë, po të sile. Edhe vete ujku i bje derës, tak, thot. I thon kecat nga brenda kushesh, mama dhia, thot ujku, dhe kecat e besuan. Qa japën derën? A begojnë? A te japën derën dhe ujku ju fut brenda i ngri tërë. A be derën? 100, 200, 300, 400, 500, 600. Me qaj ke bërë ka shumë lekore? Me punë o me punë, 800, 900. Po qa punë ore? 1 milion. Po punë banane, 1.100.000, 1.200.000, 1.300.000. Vë sa po më hajt bukë, kisha, a? Ha, mo se ka punë të di, Po tjore, qa përë, u të thash akore, tjo të ashtë tu lindi. O miu, ore do të s***mi unore, bo lëngre, o ma tu lindi. Po iko kushtë përri pronari tu lindi, ike, lebre. Ore mos përfito të them, ore mos përfito ga zëmërgjësia. I pështyva pjatë. Atë qipja. Klumë që duar tha. Burë botre do të ure po duat jatë di ure. Duat jatë po gjire e po patë e bytë. Ure do të bari jetë. Ure suat që shumë u bala. Folio. Ajde këte u bala. O ta qëllë shumëri. Ajde këte. O ta qëllë shumëri. E ke ajde brënda thash. E ta qëllë. E shpëtuar jetën. E do i kësha për të marë polici. Si e gali. Polcini jo falë mua. Në vitë cigarë! Tjetër, ua, po kjo si kur i hamë, por... Ua, e ngrë... E bëj tjetër! Qa ka këtu, qa është kjo e rësi këtu brënda? Mos ashtu... O, stafide, ore! Stafide janë... Ikë që vdekshin gjithë gjitha stafide, prit mol vis! Ika... Nuk janë stafide, nuk janë stafide, ikë që brënda ty prit si ka tjetër...
se rese u krojta.